Pas më shumë se 6 muajsh përkujdesje, mbreti tryezës së fundvitit, është gati, Peqini, është një nga zonat e njohura për rritjen e gjelit të detit, por këtë vit shitja ka rënë. Fermerët tregojnë për mikrofonin e Report Televizion, vështirësitë që kalojnë për të rritur një shpend të tillë deri në momentin e festave. Gjeli detit është shumë i lodhshëm, shumë i bezdishëm, kërkon punë, kërkon angari, kërkon krapune. Ushqimet kryesore që ushqem ne është misri kokër, bari i njom, njom shtina, jongja, hasli, tërshana. E bërësit e ullinit janë shumë të mira, japin shije. Fermerët prisnin që në fund të vitit mundi të shpërblehej, por po ndodhe kundërta. Shitja këtë vit deri tani është dobët, po është shpejt akoma. Deri tash kam shit 4-5 copë, me 7.000 lek kilja e në mezor. Me qërnis nuk të shitën, aty të në listok. Vizja ka lumë që shumë ma mirë. Na 8 vaj 7, po prit ku të vej, mund të vej në me 6, a jetë edhe ma keqë. Në pritje të këtyre datave, banorët çdo ditë në tokat e tyre reklamojnë shpendin e preferuar të qytetarëve për tryezën e festave të fundvitit.